Dhe dyta, që do është interesi këto? Kush interes, qa për t'i kisha pyto me rriton, kus t'ishtë asgjë, kus është pytja? Që duhet t'i kisha bo? Po prejtë se së është pytja mesajit. Apo ki interesit që të kombe në nësi si po? Sa të shkoj në abë këta? Sepse dojnë me shku me një nivel tjetës. Dhe kur shkon me një nivel tjetës, Edi Baci dash, pa dash për shkijet mune mes. Sepse është e dashra e Romeos. Dhe kjo është mësë e vërtetë. Ma të rego logika. Logika ime është që unë nuk kam pas gjë. Dhe kanë qenë gjithë situata tendencioze. Po pra, kanë qenë situata tendencioze, si gjithmonë, edhe unë nuk do shkoj të pyes këtë çuni për gjë që s'ekziston. Po s'po të mund. E kupton çfarë po të them? Jo, ti thu, si s'vjen me pyet. Kjo është puna dhe po më nxjerr shumë grop, si çdo herë më nxjerr për gjë. Nxjerr grop, jo. Nuk jam ty të nxjerr grop. Mos e merë që jetë të dollë grobë. Ha, meriton, ha. Jetë të dollë shumë jesë, po bashkë bisedon se reflektove. Për dalim që nuk reflektove, deri sot, brama nësot, po bashkë bisedon. Së s'po më akuzon. Bravo, jo nuk po të akuzoj. Po e më bon pytje. Po po më bëj pytje, sepse po më intereson se jëm i befasuar. Nga qa, nga qa. Nga mënyra se si ti, nuk interesohesh në detaje. Të qa detaj, qa detaj. Jo, detaje bëjnë diferencë, do me thonë, Knej, thu, edhe nëse zbetohet, unë e besoj. Knej e kontradiktore, po flatë gjithmon për situatën, që jem të folë për dashnina. Po, i dhe kuptoj shumë mirë. Knej, thu, Graciano, betohet të shtrejtën tënde. Dhe ju e dini shi, ja, s'ko ka shilak, ja, s'ko ka shilak, me shti mu betu, mu betu, për më falë. Graciano, kluta, stop, kush e ti? Kush e ti? Që unë ty, për respektin e gjithë gjëzde, budal komplet, të zej be, për mos besimet e tuja, po, dhe zuna, dhe ti më vje mu pa pikë ftyre, dhe më thusë të besoj, po më plasi mua se s'besoti, ti e ajo kamuflatoria në këtë shpi, që je talë me këtë djalin me mua. Jetal, ti a i personi këtu, që kur unë nuk qëtësojmë se të kam zëmë bejtë gjënë më të shtrejnë. Ty, surratit të tanë, okej? Kjo rajot është kjo që zëmë bejtë gjërën për të gjërë, e që të delë blokë. Ata vjenë turpë, maj. Ata vjenë turpë. Ti e a i personi, që kur me lisin që unë të kam bështetë pa fundë. Ti më fude nominimu, që unë ke bështetë? Po, ikë ma e pa ftyrë. Ikë ma e kamuflatore. Robi më skuth i kësaj shpije. Dhe këtë ta kam vërtetu unë. Po, ta kam vërtetu unë kur qesh me situata. Dhe tjetra ta vërtetova unë kur para se me dal nga kjo shpi ti isha aq keq. Gjoja me situata me lisi. Sa që erdhe me mua, erdhe me mua dhe të dua dal nga shpia. Ate dua dal nga shpia. Ate dua të dal nga shpia. Dhe gjithë kozë në për shpi vërtet me mua ti. Ne i di mua petet tona. Sepse më ke dhe në gjithë kohë e sinjale. Ti e skute. Ti e personajë. Që si të shoshën tënde.